Në Kosovë po mbizotrojnë temperaturat e larta këto ditë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike në Kosovë ka publikuar masat e rekomanduara mbrojtëse për shëndetin e personave, sidomos tek të moshuar rrit gjatë temperaturave të larta. Sipas institutit, të moshuarit asesi nuk do të ekspozohen në rrezet e diellit në intervalin kohor prej orës 10 deri në 17, sidomos jo të moshuarit me sëmundje të zemrës ose ata me diabet. Ata që dalin rekomandohen të kenë kapele ose shall. Po ashtu marrja 2 litrave lëngje gjatë ditës dhe të konsumohen pemët e perimet. Sipas institutit, duke u ekspozuar në diell për një kohë të gjatë mund të pësojnë goditje ka të nxehtët që çon në dehidrim të organizmit përcjellur me ngërçje, vjellje, çrregullime diarrike e djegje të lëkurës. Me këtë informacion për japim fund të edicion informative.